të dashur ndjekës, gatimin e radhës, do t'ja lej një recete shumë të thjesht, se nuk po kemi takat dhe me punu të ashti në këto vapë, si unë edhe ju, në ka lodhë vapa të i mase, dhe trupi së është më të rezi, do të bëj një tafë shumë të mirë me patate, me pak qep, unë këtu ka marrë 1 kg patate, 1 kokër qep mesatare edhe 1 domate e mesme ose 2 mesatare si të doni në bazë dëshirës edhe domatja. Ka morë dhe i lukë me spec, jo spec djekë, se spec i omël edhe krypën edhe vojnë. Do të afus direkte në furë, pa i skuq, pa i kavërdis, janë recetat të thjeshta, shumë të mira dhe një, për një ditë djele, si që shkjo që po gatuj dhe unë sot, i shoqëron me në një supë, o me në një tarator, din të gjitha ambisat i kombinojnë këto gjela që të shtyjnë edhe bukën, edhe patatja gjithmonë është bukë, sidomos ne në Shqipëri e përdorim shumë, na pëlqen. Patate do t'i bëj nga 1 cm rumullake, dhe mund varet dhe na forma, marr një tas njerë që t'i hudh patatet. Nga dhe tasje. Ja dhe patatet, nuk i preve për t'ju atregu dhe formën, po t'jen të mdoja, ka marrë dhe 1 kastile për t'ju atregu, se si mund t'a prisni dhe atë, unë do t'i lej këshu në këtë mënyrë, që t'jen dhe pak të plota nga 1 cm, mos thahe në furë. Ja dhe ajo që është e madhe, tash, dikush i ka kaq në madhësin time, dikush i ka më të mdoja varet, nga patatja, dhe unë kam përzgjedh pataten e verdhë, se e bardha zbutet më shumë, ndërsa e verdha është patate shumë e mirë, dhe për furre dhe për cëkuq, po radhe gjenë, tashi, tregu, ato që përmban, tregu dhe supermarketet, që kemi që bëjmë, ja, kështu ishte ajo, tashti, me këto rumullake, ja. Kur janë shumë të mdhaja, i bidhe i herë. Ja, këto të mdhaja t'i eliminon kështu. Të gjithë din. Tashti në fillim, mas i preva patatet, do merem me qepën, bashkimin e qepës me domaten. I fus në një tas, i kam prej kështu rath-rath, të holla, jo kubik-kubik, duhet qepa që të jetë rath-rath. Edhe bashkoj dhe me domaten. Si që janë këto të dyja, bashk, unë do t'i hedh krypën. Ja, rreth 1 lukë. Kam thonë që unë nuk përdor shumë krypra. Edhe i shtrydh këto me krypën, me, i bashkoj me domaten dhe me qepën. Tashti, këtu kam marrë 1 filxhan e gjysëm, vojë, edhe i përzi edhe këto, po vojnë zdo të ahedh gjithë, se të ashtë bo keqe edhe për vojë, po aqë sa mund të përthithi, se do pa tjetër ynyr patatja që të tretet, edhe të hashe edhe bukon me te, ose thash që po e bëj një gatim të thjesht, të shpejt, në furë, po të shoqërume me noj supa, me një salata, me noj diçka tjetër, që përmban shpia, në mos edhe këtë vetëm, s'ke qëpon, ta shtimasi i përziva mirë këto, do t'i hedhë edhe këtë lugën me spec të kuqë. Kusht të dëshërojë, mund t'i hedhë edhe spec djekës, po unë këtë nuk do t'a bëj me spec djekës, se kam fëmi të vogër në shpi, kështu që po e lekësho, ja. E përzi 2-3 minuta, bashkarish këtë salcën, nga dhe hudh patateve. Ka që, gatim shumë i thjesht, që na duhet për të shplak pak enën e patates. Ashti morë dhe i përzi gjitha bashk, ja. Në një tasa, në një qarka shpia, o tava të psia, që atë muneni. Po duhet i përzi një mirë, po unë e shof që e kërkoka dhe këtë vojnë, se daloj që të ndryqoj patatja sipër. 4-5 lukë në 1 kg patate. Unë kisha dhe një kokër shtesë që atë regovat të të modën. 4-5 lukë, ynyrë do, njësej.
Ashtu këto do t'i hedh në një tavë dhe do t'i lej në furrë me 200 gradë rreth 50-60 minuta për një orë që të bëhen të zbuten dhe të kuqoremen. Ja, vetëm përzirja duhet jeti mirë që t'i hy njëra dhe në më vend dhe të zbutet patatja mos unë zhjet në furrën e sobës, furrën unë të ashtu e kam të nezme, duhet lonja 5-6 minuta para që mos bjerë në ato temperaturë zero, kur ta fusësh, po ta lesh pa. Ashtu e kam në regull, marë tavën dhe i hudhë. Unë kam përzgjedh një tavë mesatare për këtë masë. Edhe këtu marë i përziqit. Ashtu i hudhe dhe këtë pikën e vojë, se mu më përqejmë pak kur kam pak kënyrë, edhe e zbutë shumë mirë patate. Më vonë e përzi vazhdimisht, kur e fut në furë, e përzi që të zinë një kosisht, kjo rreth një orë, do, me 200-210 gradë, është mos e normale. Kushtë të detë mund t'i hedhi dhe domate sipër, po unë boli kisha, dy kokra mesatare që i hodha, ta shti i marrë dhe i fusë në forë. Tavën e lash dhe rreth 55 minuta, u është pjekë shumë mirë, patatja është bë ashtu si që duhet, e butë, hypi runit e i mëtej, aty duket që është dhe e pjekë me ta mamë, është me ato i njërën e vetë, ju thash që është një tavë plotësuse, themon, nuk e u bazu dhe diçka tjetër në shpi, po mund të hash dhe këshu, ta lysh me qapë, është një gatimi shpit, edhe i përkrym për këtë stinë të nxejtë. Edhe në dimër, gjithmonë patatja hahet në 4 stinët e vitit.